po do të shkojmë në Vlorë, sepse është bërë pothuajse gangren në Vlorë për sa i përket edhe fushës së mbetjeve ku vjen zjarri që nga dita e djeshme. Marrim më shumë detaje me kolegun tonë Arman Xhelili. Përshëndetje Mandi, ende nuk ka një zgjidhje nga institucionet për kace. Ne kemi bërë pothuajse shpesh gjatë këtij viti transmetime të drejtpërdrejta nga zona e mbetjeve në Vlorë, edhe pse kryebashkiaku i kaluar nuk gjeti zgjidhje, edhe kryebashkiaku i ri ende nuk ka zgjidhje. Po, përshëndetje, vazhdojnë të jetë prezente flaka apo aktivizimi i zjarrit në disa pjesë në fushën e mbetjeve, ku mëngjes në sotëm kanë ardhur edhe 2 mjete të ushtrisë si dhe 4 fadromat të tjerë për po zjarë fikseve dhe automjeteve si dhe forcave zjarë fikseve, të cilët deri më tani kanë bërë të mundur disi izolimin e flakëve, u pa ka qenë përgjatë gjithë natës forcat e zjarë fikses, por edhe punojës të bashkisë të cilët e panë që ishte e pa mundur shurja e flakëve me ujë, normalisht që nga eksperienca edhe e zjarreve të kaluara pikërisht janë dashur ndërhyrja me anë të fadromave po edhe me kamionat të mëdhenj për të hedhur dhe edhe rënë në mënyrë që të izolojnë flakët. Sikurse përmendët dhe ju, kjo nuk është një situatë për herë të parë që ndodh, por është situatë e përsëritur her pasere ku vënja e zjarrit pikërisht në fushën e mbetjeve ka shkaktuar dhe her pasere katastrofë mjedisore, sidomos të shtëllungat e mëdha të tymit të cilë shkojnë deri në Lungomare apo deri në thjesht mbulojnë gjithë qytetin. Sikurse përmendët dhe ju, në fakt, deri në datën 3 korrik, vijon të jetë ende në krye të bashkisë Dritan Leli, i cili ditën e sotme po takonte punojësin, ndoshta ishte dita e fundit, por që në fillimet e fushatës së tij apo edhe të mandatit të tij premtoi se fusha e mbetjeve do të zhduket, kjo katastrofë mjedisore nuk do të ekzistojë, dhe në 2 mandatet e tij thuajse ka qenë prezente më shpesh djegja e mbeturinave dhe zjarri, i cili për hir të së vërtetës ditën e dishme ka dhënë një pamje të shëmtuar sidomos në zonën e Lungomares ku ka qenë dhe popullon nga turistët. Ndërkohë që ditën e dishme mbrëmjen e djeshme, kur dhe flakët kanë qënë goxha serioze dhe problematike, kanë qënë thujse gjithë pushteti vendor, kanë qënë kryetari Dritan Leli, por edhe kryetari Ashëm i cili do të marri mandatin në 3 korrik, Ermal Dredha, prefekti, drejtori shërbimeve, kanë qënë të gjithë, por që nuk i dhanë një zgjidhje. Është dashur me fadroma dhe me kamiona për të edhe dhe edhe rërë dhe pjesën e sipërme në mënyrë që të mbajnë të izoluar, edhe pse duke që her pasere vatrat të cakturat të zjarit reaktivizojnë, çka është frika që si pasojë ndonjëherë që mund të frymë, mund të aktivizojë në pjesë më të madhe. Deri më tani, sipas burimeve dhe grupit hetimor, dyshohet që zjarr vënia është i qëllimshme, edhe pse nuk është e përcaktuar apo nuk është shoqëruar asnjë person deri më tani. Në zjarret e mëparshme ka pasur disa persona të shoqëruar, por që nuk ka ndodhur arrestimi i tyre. Mund të jenë persona të cilët mbledhin kanaçe, që i vënë flagën, por mund të jetë edhe me qëllim, duke qenë se Okej, mirë Mandi, unë të falenderoj, do t'jemi me njerë të kju më vonë për një tjetër lidhë.